Çka dhe me thonë fjala mi bo ibadet Allahut? Term ibadet është term që përfshin gjdo urdhën që na ka urdhnu Allahu është ibadet që e kemi obligim. Si që është namazi gjymas, peskot namazit, agjerimi, haji, zeqati dhe urdhënat e të tjera. Prandaj, kitë këto janë, kul inë në salati, vë nusuki, vë mahjaja, vë me mati lillahi rabbil alemin. Namazi, kurbani, jeta, vdekja dhe gjdo ibadet që e ban, tjenë lillahi rabbil alemin, veç për Allahun dhe na kitë ibadetet ja dedikojna Allahut. Thot pengamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo është hadithi kutsi, veprat më e mirë dhe më e dashur të Allahu që e ban robi, që afrohet afër Allahut, është kryrja e farzeve. Vallahun e du Allahin, a i kryin 5 kot namazit, ja ti se dhe në Allahin. Dëshmije, dashurijës dhe bindjës dhe ibadetit, kërshë Allahit është kryrja e farzeve. S'po flasim për muslimant e bajramit dhe gjumas. Ina të falë për një lidhshmëri me Allahun, gjdo që regullim shoqëror është mungesa e lidhjes me Allahun. Prandaj, transmiton Buhariu, në këtë hadithi kutsi është, se njeriu i e afrohet Allahut në përmjet kryrjeve të farzeve. Dhe kemi shumë loje të ibadetet, cëllat ibadete, ka prioritetet ibadeteve. Vallahu me shkojnë haqë. Haqë është kushti i pesë të islamit. E para është shahadeti, e dyta është namazi, e treta është Ramazani, e katërta është zeqati, edhe në farze ka prioritetet cilit janë prioritetet më të para. Vallahu ne jap zeqatin, e falë 5 kot namazit, ti elhamdha që jap zeqatin. Prioriteti është ty namazi që ti në vepra më të mira. Prandaj lidhja me Allah është dëshmi e besimit dhe e tauhidit në njohurinë e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj llojet e adhurimeve janë shumëta, ulemaja kanë përmend, është lutja, ofriga, është shpresa, është mbështetja në Allahun ashtu më radh.